Semi-poker. Pesë mirë kemi ndërë studiot mirë, po? Shumë bukur. Faleminderit shumë, në që të atyre, stafit realizus për studiot, për sezonin e ri, për plot me ngjyra. Edhe na, po vizlojna. Po. Për plot me ngjyra. Klasin për qifteli tash, dhe në Nasradini e ka marrë, është një parcelet për Nasradini, në kërë e merë qiftelinë edhe e marrë një vend, të në kohën, gishtë. Të në pazarve që i bjen, edhe vishdojnë. Fjerni unë i thotë, pëse për mangë ishte në vend, thotë, krejtë, ta që i binë që të lisë, përvojnë me gjithë, që të unë e këmë gjithë. Mishtat Mehmeti është një punuës i qiftelijave, i cili vjen nga fshati Kuk i Opojës, është një ndërpunuës i të rralë të qiftelijë, sepse ta shkove të fundit ky zanat vetëm është duke u zhvejur. Mirë po Mishtati ka afro 15 vites që miret me punimin e saj, edhe që sot njët pëthuaj se nga gjitha ana e dragashit. Krita ta që dëshirojnë me i pa punimin e qiftelijave të ti edhe me gjithë, Mishtatin mund të gjejnë në Kuk të Opojës, aty pra e ka edhe punëtorin e vetë në shtëpinë e ti, punon qiftelia të dimensioneve të ndryshme, qiftelia shumë të bukra, por se me qëfar materiali punon të qiftelia të shkojmë e shojmë storin pashtem. Ta, shkojmë në njerë. Tinguj të saj dëgjoheshin gjithandej, bëj fjalë për qiftelin, kur përmendej ky emër të shkonte mendja tek odat kosovare. Kjo vegël muzikore tradicionale mbetet një pasuri e rrallë kulturës shqiptare. Tradita e përdorimit të këtij instrumenti diku ruaj brez pas brezi. Ishte vegla muzikore më e dashur për gjeneratat e kaluara. Në shumë krajina shqiptare me këtë instrument shoqëroheshin vallët, këngë trimërie, epike e lirike. Derisa në kohën e sotme përdorimi i saj filloi të zbehet. Të paktën janë ata të cilët edhe përkundër kalimit të viteve po i ruajnë traditat e dikurshme. Me këto vegla pune fillon çdo ditë. Qiftelia është pasioni i tij. I punon me shumë dashuri. Deri sot ka realizuar mbi 200 sosh. Këtë zanat tashmë e ka kthyer në profesion të vërtetë. Pre 2005 vazhdimisht do të thonë punoj në këtë zanat. Mirën për herë të parë, kum provu vetë prej Marakit, nuk më kanë mundësi për me e ble një qifteli, se e kum pasë. Gjatë luftës i kanë thyje edhe kumë prehu e kumë banë, kam pas sukses, dhe më thonë. Edhe njerëzit lypshin, si ta punoh që shtu edhe mu një oma banë, një o kanë lypë, dhe më thonë, edhe vazhdimisht kumë banë. Kjo vegjel me dytela duhet të punohet me shumë kujdes. Preferohet arra mas shumë të ponja dhe duti. Unë i preferohet dhe më thonë si përpunim janë matë mirë, drunë janë matë qëndrushëm, edhe ka sukses dhe më thonë edhe në tingu, tjetë tingu. Zakonisht një ditë unë shemull mund, 3 orë, 4 mund të qeli shemull, tja e formën, nesit ose qa ditë mund të janë gjithë bishtin, ka pakin i vihet, edhe një ditë mërë përdë dhe pjeqin, dhe vëtan përdë. Punon tre forma me matësit të ndryshme. Kje matësit të ndryshme kje që velia. Në më tonë kje dvogla të vesme dhe të mdhaja, zakonisht ato mdhaja përdojnë për oda, edhe sharkija dhe më tonë janë të preferume. Gjithë qka prejet, gëryet në milimetra, prandaj duhet që çdo detaj të kontrolohet me shumë precizitet. Futët të ngojë, në më tonë, edhe elonë desa të pahët mirë, të më sluje, një ditë, ose 6 orë zakonisht, 6 orë, e preferoj 6 orë, edhe i qitet kapaki, edhe kështu përfundohet. Një qiftelie këtë loj kushton diri në 150 euro, varsesh prej masisë së saj. Mirsatin mund të gjeni në fshatin Kuk të Opojës. E për fond, pa hezituar fare, luan telat si të ishte një profesionist.
Kishim vrasë shifteliat, që mundën më blej atje, apo? Në... Mund të blije në kuk të opojes. Kuk, apo? Kuk të opojes. Fshati kuk. Fshati kuk. Mishtoade nuk është vetëm një punuës i qiptelia, a i din me i lujt mjaft mirë dhe telat e qiptelis. Kështu që nga dashuria madhe që ka pas për qiptelin, sot është një punuës i tyre. Në qëmë shumë bukra ishë në qipteliat. Tash e kom vrejt një sanë, të më thonë që nuk po ma herët, më thonë vitet, më shikë do në kalium të dhejta të kështu, jënë përdu qiftelia shumë atë formën e rumbullak që e kam pas atë zezën në anët e telat, tash ma shumë me shqipojnë, me thonën e shqipojnë, s'ka se në njëre, e tash ma shumë me shqipojnë edhe me një tjetër formë. Pat përveç Shqiponjës, pat edhe motive tjera, mirë po, mishtoadi punon edhe qiftelia me porosi, qëfar do porosi e që i bët, a i... Mu më dykësh me qitë edhe ftyrën e vetë. Falënderit shumë. Shqipe, këtë story do të ashojmë përsëri në blokën e shënimeve, kur i përsëritim zakonisht story tona në qatë ditës, për ata që s'kam pas mundësime pa në orët e hershme të mëngjesit, e tash është koha për jonin dhe sportin.